Përshëndetje edhe njëherë tjetër Arben, po shpresoj që tash edhe po shihem edhe po dëgjohem mirë atje në studio dhe për të gjithë shikuesit. E përmend edhe ti, po ashtu e përmend edhe në fshatin Kçiç e në rrugën ku gjendëm unë në fakt është rruga e maleve, siç po shihet mbrapa meve, kanë bërë 2 vite Arben ku në fakt kjo rrugë ishte asfalt. Her mirë, po nga komuna kanë ardhur dhe e kanë larguar asfaltin me arsyetimin që do të asfaltojnë mirë. Flasin vet banorët të cilët vet se kanë dalur që të na presin këtu për 2 vite, në fakt për shkakton problem, e sidomos njëra për tyre është edhe pluhur i madhë që për shkaktohet. Inderuar mirë mëngjesi, faleminderit që na keni pritur. Mirë mëngjesi, faleminderit që jeni ardhur dhe ju. Në qoftë se nuk gabova, unë pak fola për rrugën, mirë po a mundesh më na tregu sakt çfarë ka ndodhur me rrugën tuaj? Po, po. Unë quhem Basil Ibrahimi nga fshati Kçiç i Madh, komuna Mitrovicës. Asfaltin e kanë shtrue, zgjedhjet e kanë shtrue agimbahtiri kur e kom. Mirë po, tani në rrugë, në rrugën kryetarët dhe komuna ja dha licencën një kompanie Gurthysit, ajo kompania hjeku asfaltin, kishe thënë do më shtru më mirë se mu nuk më takon kjo kështu, un prishet e pehidisi më mirë. Mirë po, që 2 vite çka ka kompania me komun, atu nuk po më dim. Kryesore rruga më të pashtruar që 2 vite plohet. Plohet sa po mundet hajmë det, gumat po shpërthejnë se ky guri është shumë i keq si bresk i pren. Gjoja nuk po më i lëshojmë, kom 50 copa vanë. 17 kinqa, 18 kinqa, në vetëm shkojnë, veç cimicjesin delet me ploni që 2 vite, edhe të lashe me modhe se drëtarët nuk për më i qelëm, teshat nuk për më i shtrajmë në përvigje, kryesore që kjo është pëngjesa jume. Po që atë këty në 2 vite? Morë mosa kompanija e kalon këtë gurthys, u ikë, e ka blerë edhe kompanina, çka kanë bua allo e tjene. Mjetet e rënda të Gurthysit, pra kalojnë në për këtë rrugë, po, që të dëmtojt edhe më shumë dita. Edhe më shumë bërë, si kur plëhen, që shtojnë, hajnë me detë, hajnë me detë. Po së muën thmija për i plënit, vajgjel për dollë në bërë, kërën për enën, plëhen e vetë milë shusë, për na blerë kërkush, se duhet milë shukit vend që sërët kërë rrugë. Për vend po me babgjesh e ka majtë, po, ma tash, po duhet me ikë për i këtë ujtë, se s'kem pej ploni, veç pej ploni, tjetër kur që fusha e mirë, ojri mirë, gjelbrim, mirë po, ploni i Gurthysi që ka bohe, ka prish asfaltin, ju në kopë me kompania, komuna kompani, nuk di që po bohet, tash u me që shtu që 2 vite, marumë. Ok, në fakt Hajet Mustafa është një mësues që vjen nga Smrekonica dhe në fakt ankesën e ke dërguar te, zoti Hajet, sa po është të shqetësuar në qoftë se mundi më u kthy pak nga kamera? Po, para së gjithash, ju falenderoj shumë që vini gjithë kohë, vini dalë, vini këqyrë, asë gjithë shkom që janë shtu, e që ka tha Basriu, ashtu të gjitha janë të vërteta, dhe jem shumë në pozitë vështirë, për arsye se këtu kamionat, krejtë, kërët, fluhën, nuk jem asë ka i qelim dritarët, asë dhe fanë, s'kam që atë shtoj, dhe gjithë ashtë të vërtetë, si e ta kjo shoku. Me vali! Po Arben? Këtu ka qenë, ka pasur Gurthys apo që fa ka edhe njerë, se më duke që u përmend edhe një Gurthys apo? Po, në fakt Gurthysi ekziston në pakës më lartë, do thotë, ju pyta që Gurthysi është. Po, në momentin nuk punën. Se nuk është duke punuar? Se licencën nuk pjehë vazhdo komuna, ta që në ka komuna me kompani, edhe... Për ambijente, për haku ja vjetit, nuk po dhjet sa po bëhet, edhe u me që 2 vite që shtë. Në fakt është një problem mes Gurthysit dhe komunës Arben, në fakt nuk qenë ka aktualisht duke funksionuar Gurthysi i cili ka qenë këto mirë, po sigurisht që kalimi në për këtë rrugë i kamionëve që dërgojnë atje, isha duke e thënë që këtë rrugë tash më ka filluar edhe të dëmtohet, sigurisht tash stina e dimrit në verë plunë, ndërsa në dimër dhe në kohën e ftoftë, rrugave sa shkon dhe dëmtohet gjatë ditës, do mundohemi që të flasim në fakt edhe me Gurthysin edhe me komunën e Mitrovicës dhe të shohim se çfarë sakt është duke ndodhur me këtë rrugë 2 km shër rruga e malit në fshatin Kçiç. E qartë, kuptova. Në lini pak me pami, du të adim se, do të verifikash valë, si ka arë dhe tek degradimi rrugës edhe pastaj du të ashojmë të tjera.